Kanë vjuar kërcënimet për vendosje të bombave në shkollat e mesme të Shkupit, ndërsa njoftim për vendosje të mjetit shpërthyes është dërguar edhe në adresë elektronike të Bankës Qendrore të Maqedonisë së Veriut. Rrethorës 10-10 minuta edhe nga Banka Qendrore e Maqedonisë së Veriut është denoncuar se në adresën elektronike të tyre është dërguar kërcënim për vendosje të eksplozivëve. Që të gjitha këto denoncime sipas Ministrisë së Brendshme pas kontrolleve janë konstatuar si të rreme. E ministri Oliver Sfasovski tha se qëllimi i këtyre njoftimeve është që të shkaktojnë pasiguri tek qytetarët. Shqetësimi është i madh. Megjithatë edhe qëllimi i sulmeve të tilla hibride është pikërisht ky: të krijohet shqetësim të qytetarët, të ketë pasiguri, të ndikohet në institucionet, të shpenzohen shërbimet e sigurisë në shtet. Ndryshe, kërcënimet përmes adresave elektronike në përshkollat e mesme në Maqedoninë e Veriut kanë nisur që nga 26 tetori. Autoritetet thonë se pas analizave dhe hetimeve është konstatuar se njoftimet vijnë nga jashtë shtetit.